Është ditëlindja jote, po të dhuroj një femër, dy djemte përdhunojnë me rallë në sy të fëmijëve. Duhet të ishte një dhuratë për ditëlindjen e njërit prej tyre. Në të vërtetë, dhuratën e tmerrshme ja bën asaj, një vajzë e re, e cila u sulmua dhe përdhunua nga dy djemtë të rinj rumun. Claudio Ivas Su, 23 vjeç dhe Nikolaj Mihai, 22 vjeç, hynë në një shtëpi në Angli në 14 prill të vitit 2017, sepse Ivas Su sapo kishte mbushur 22 vjeç. Dhe përdhunimi i gruas duhet të ishte dhurata ndaj tij për ditëlindje. Rasti në fjalë u rikthye në vëmendje pasi këtë të martë dy të rinj të dënuan me nga 20 vite burg për përdhunim. Ata u shpallën fajtor pasi përdhunuan me rallë gruan, ndërkohë që gjatë procesit gjyqësor nuk munguan as kërcënimet ndaj saj. Ivas Su dhe Mihai i hynë në shtëpi gruas nërsa fëmijit po flini në katin e dytë. Njëri e mbante, ndërsa tjetri e përdhunonte. Gjatë abuzimit, njëri nga dy fëmijit e gruas zbriti në katin e poshtëm, por njëri nga përdhunusit e urdhëroi që të shkonte me njëherë në shtratë. Siç deklaroi gjyqtari, një nga dy djemt i kishin ofruar para viktimës para përdhunimit me rallë, por ajo i kishte refuzuar, kështu që për ta ndëshkuar e përdhunuan të dy.